përkthehem pas këtij bloku marketingut, po ishim edhe në Kapushkormajzan, nderuam. Ishte knas, kishte kaluar mirë, thënë. Si çdo fshat tjetër, me pritje të jashtëzakonshme edhe me histori shumë të veçanta të secilit fshat që po vizitoj. Na i fli stasit, na? Nuk mi kalzojmë ta krejt, qka nuk shihet aty, nuk do me thonë që nuk na kam prit mirë. Jemi në pjesën tjetër të emisionit, do të nisim një bisedë, sepse të djelen ne në një kafe prej shtëpisë, ftojmë edhe mysafer, ani pse ata kemi qef kështu me undire hacin shtëpinë e tyre, dhe mos me i cilësu fort mysafer, si me anë shtëpit vetën me na tregu të rejat, si ku shkojnë kojshit në kojshilak me tregu qa ka të reja anive, qa kishë ndodhë. Unë e ponina pa kezë, dhe. Se? I këmë trafu këta. Po thu kishe mujtë me ku në vendin e tëra? Jo, në vendin e tyne asë se, po... Së më mërmenja, se ka pos konkurencë kështë atë ma dhe kërkush s'ka mujtë me marë vendin e tëra. Aja, dhjet. Të e marë pa asysh që farë për kushtimi duhet për një sport të t'il, e për të cëllën dhe t'klasim, janë dy kampion të bodybuildingut, të barë komtar, e që dojmë një thamë mirë se në aveni. Granet, Kaltrina. Kaltrina Doka dhe Granet Kuleta. Mirë se keni orë, faleminderit shumë që jeni këtë dile me neve. Të djelet nuk e di, a i keni zakonisht pushim, sepse gjatë javës në të shtazë gjuheni herët edhe jeni vazhdimisht me... Shtazë pushojnë kërë. Po, këtë dilën a i keni vikend si shumica, në të shtazë shikuzme që në ndjekin. Të djelet i shfrytëzojmë maksimum me pushu, mirë po ja që sot kërë fulla me Granitin më nxas për emision më bogati më ardhë, dhe veç më sharo që sot kime ushtru. Edhe sot, s'ka pushim asot. Po, asot s'ka pushim. Si do mos... Jemi pregatitja si për prapë me një garë tjetër, shtu që... Nuk po mjaftojnë këto kupa që i kemi këto prezenta. Edhe ato që si kini marrë me vetë, që me këtë të shpia. Okej, të qarojmë edhe pak shikuesit, që të flasim fillim për këtë pjesën aktuale edhe për këtë garën për cilën edhe e nisën biseden, e më pas të ndohemi pak edhe në punë të si cilit për ju shëndaras që i bëni, sepse ata që janë aktive dhe miren për shëndetin e trupit, shëndetin mendor, ju njojnë e besa shumica ndështë apri tyre dhe janë klientë juaj që ushtrojnë tash e sa ko bashkë, që definitivisht unë nuk jam një ndërto, sepse e din të gjithë që unë edhe fitnessi nuk kemi fort, po te kangoja e Kaltrinës, ku du të flasim pak më vonë, aty e gjej vetën unë pak më shumë. Po flasim për kupën e Kosovës dhe Shqipërisë në bodybuilding dhe fitness, i cila organizuan këtë muaj, dhe ju të dy në mesin e shumë të tjerve të cilët ishim pjesë e kësaj gare, u thuat për në Shqipëri, prej atje ku edhe u këthyjet me tituj edhe me kupën për më të mirët në kategorinë e gjithse cilit. Para se dalim që nga të regoni për kategorinë fituese gjitha këto, fillimisht nga të regoni pak procesin e përgaditjes, apo edhe vendosjen e hapit për të qenë pjesë e kësaj gare. Ka qenë vështirë me e bindë një një tjetërin, apo nuk jeni... Me pjallin Kaltrinës, ka qenë hera parë që ka marrë pjesë me një garë, edhe hera parë që e ka përvu pregaditin për një garë. Aha, edhe Kaltrina, si ishte si here parë? E betë se ka i... E kom përvu që ka i granite. Edhe, si të du. Nuk po menoj që ka qenë me hekë. Si proces nuk është proces i letë, nuk mi me thonë që është mas letë i mbotë. Mirë po nëse e ki qëllim, edhe nëse e vendosë, edhe nëse e donë, atëherë ki me mri pa kur farë probleme. Do të thotë, ma shumë duesh me aktivizu pjesën mendore, do të thotë me qenë një përgaditun psikologikisht, sepse krejt procesi që ka ndodhë përveç ushtrimeve edhe ushqimit që është e vështirë, është pjesa ma e vështirë pjesa e psikologjisë njerit. Dhe me thonë, kur të ndalohën shumë sene, na e dim që i dojmë edhe ma shumë. Përveç asaj, kur ndalohën krejt e ti duesh me dhonë maksimumi në ushtrime, atëherë është edhe ma vështirë. Do të thotë, krejt pa ushqim, ty po të rritët intenziteti i ushtrimeve. Do të kjo ka qenë pjesa ma e vështira, plus procesi për me marë pjesën gara, nuk është veç dietë e thjeshtë, por është dietë strikte, më thonë lypë disciplinë, jetë nuk banë, dhe më thonë jetën sociale e harënë, edhe për këto duhet me qeni përgaditën, dhe më thonë s'ka me dalë, s'ka me pijas një godë, dhe më thonë një farë me hungër ma shumë, edhe që ajo e prish dietën. Si arrit e ti me e bindë vetën për me nështru krejt të regjime? Nështëta, unë e kom qenë paka shumë me përgaditën, pësi që keshë, sepse ka kohë që unë
Nja ke bu vetës synim, eh? Po, kujdes na në ushqim, mirë na me aktivitet sportiv të në kohën, do të thotë kangon e kom dashurit i edin atë pjesë, i moj grupet, dhe më thonë me vajzat, me gratë. Kështu që sporti gjithmonë nuk kom prezent në jetën teme, edhe gjithashtu dietat e shëndetshme. Mirë po jo dietat strikte si për gara. Nuk e kom pas procesin e, dhe më thonë, me lon ujin, mu dehidru. Këtë pjesë asnjëherë nuk e kom provu, kjo ka qenë e re për mu. Mirë po, sa i përket anës psikologjike, nështë duhesh me fol me vetën, kjo është pjesa ma e mirë që ti nuk shkon veç në gara me garu me dikan, po mas pari fillon me garu me vetë vetën. Dhe thëtë, une kom fillu me garu me vetë vetën, me kaltrinën, e cila një kaltrin o kon, kështë që përshjet, dhe tjetra këtu që ka fol. Që ka fol vetës, po. Shpesheri ka thonë, haje qëto, se jo ka dole se edhe mas dyjave e ki garën, për shembull ka ndodhë kur qikat shpesh i qelin qokoladat në përshpje dhe njëhet ajo letra. Normal. Që atire e kom dalu që, a e din qysh, po mdo këtë si për i nati po ma bojnë, ose më ka ardhë me hongër, po e kom nal vetën. Dhe më thonë, qka kom bo me vetë vetën, e kom ngrit psikologikisht, e kom rrit durimin. Dhe më thonë, si sot ti qysh po marë Ramazan, po i nanë, dhe më thonë, perit një piesë durimit, se bohët për shumë shkoqe nështë edhe psikologjike që ndimon njerion. Në këtë rast, garat për mu jo në kohën qështu, dhe më thonë, më kanë rritë dhe më kanë zhvillu, nështë edhe me një aspekt tjetër psikologjik. Në bënë nërvoz më kurgjo, kur pesë dorë për ushqimet. Dhe më thonë, i dorëzohësht tjesht, i dorëzohësht procesit. Êshtë njajt, po mu i me marë të shembul masive që është mu i Ramazanit, mu i me tërhek një paralele, do të thëtë, kure vendosin mësë me hangër 12 orë, krejt po mujnë mësë me hangër 12 orë, ose 17 orë, ose 20 orë, ta është mbarët sa po zgjatë, është e njajta edhe me mu. Do me thonë, ka me zgjatë 3 mujë, jo një mujë, ka me zgjatë 3 mujë, 4 mujë, 5 mujë, edhe pe fiksonë në kokë, edhe që ajo është, do me thonë që ti mas pari po luftonë, po njifësh me vetë vetën. E gjitha këtu që i përmendi Kaltrina, sigurisht janë vesh të njohura për granitin. Me qenë se ju kënë ështu këti procesit. Po, bo si le rutine, vetë pas vitit me gara. Por me qenë se tash jemi në rutina, rikëthejm pak edhe memorien tek hera jote e parë. E hera e me parë kënë me fështirës të Kaltrinës. Na trego pak eksperiencë. Kënë me fështirës të Kaltrinës. Në cilin vit ka qenë? Ka qenë 2016 hera parë që këmë garu. Po, Kaltrina ka pas ma letë se më ka pas mu nëse ku pas kërkan. Okej, ti ke qenë treneri vetë vetës. Po, ka qenë shumë ma e pështirë, më pregatit psikisht, më pregatit fizikisht. Ku e gjejshe këtë durimin edhe këtë vullnetin për ta që për para këtë? Se, këmë gjejtë në brëndin e në brëndin të ema. Në rego. Se, s'ka pas kush me motivu, vetë që ku mujtë me parënë për internet, për televizor, ose me ledzu diqka, edhe vullnetin edhe që i këm pas të madhë për këtë sport, i këm vazhdu. Ndërsa pas herë sport, vullnetin të kanë dhonë edhe kupat. Po, normal, tani, kërë më gash problem, mundi e këm pas që këm apë potencial me vazhdu halo me këtë gara, këm vazhdu 2018, 2019, 2021, 2020 që i ka qeni mbyllër, ta është 2022 me gara. Okej, edhe si shkoj kjo e fundit? Êshtë vërtit që, më thonë, është shumë ma letë, kure ki dikon që o provu me diqka, ka kalu në për një proces, ku gabimet i ka bo nështëta në trupin e vetë, sepse është e pa mundën me fillu vetë dhe mos me gabu, dhe se procesi nuk është i thjeshtë, du është me qenë, dhe me thonë, mësus për dikën. Granitje e ka bo mas pari në trupin e vetë, e ka po qka duhet, qka nuk duhet, qka bënd, qka nuk bënd, qka buhet ma mirë, qka buhet ma keq, ku mundet me ndodhë, dhe me thonë, gabimi që ti me dalë shumë keq, sepse tri orë të para, une nuk e kom ditë që janë qatë shumë të vlefshme për me dalë nga. Dhe me thonë, tri orë të fundit ti, para garës, që aty mund është mu bo, nështëta, je konë të të mujë mirë, që ato tri orë mu prish krejtë komplet, mu shëshuj. A mu shëshuj? Mu shëshuj edhe t'hup forma, t'hupin muskojt, do me thonë automatikisht, do me thonë nuk mund është ato me njës krymë veti, është shumë shtirë, do me thonë pak kapu. Zdut me pjuj, do me thonë ditën... Oke, ju gjithë ata që puna ndjekin e din fushën e juj, pra ndaj unë kom dëshirë soma shumë i thjeshtë zukrit viseda që me kone kapshme dhe për shikusit. E treguve që është kogja sfide dhe duhet edhe mentalisht me u përgadit me vetë vetën, por edhe një regjim strikt. Atëre, qka saktisht përmban kjo regjim strikt të cilit i nështruhet një
kampion në Tentem, po e quaj, i cili po tenton me marrë pjesë në një garë. Po folim kështu shqip për me kuptu të gjithë. Do të thotë këtë shqipën tonë të rrugës për përdori. Çka duhet me bo, duhet me hangër, karbohidratet e dim që janë patatja o rizi. Proteinat e dim që është mishe, në qëto të dy ushime i marim. Nuk ka kur gjo tjetër përveç karbohidratit edhe proteinës. Po, ku është sfida këtu që ti kime hangër 5 herë në ditë edhe 5 herë në ditë kimi matë. Do të gjithë shka ka mukon me matje. Okay. Janë suplementet, vitaminat ku i merë, gjithashtu janë proteinat që i merë shtesë, sepse me një dietë për nuk përgadit për gara, nuk mi aftën 10 kg mesh. Okay. Kështu që na për mi hangër, 3 kg mesh nuk mujmë as njoni. Suplementet shtesë janë proteina, do me thoni marim shejt proteina. Zonë. Se shpesh her i përzin këto proteina, thënë, uo, që janë të marë. Janë thjesht një... Po, të mishë. Kriot shumë e paragjykimi për këtë pjesë. Po, kriot shumë paragjykim. Për shkak mungesës informacionet. Pikrisht, mungesa informacionit e bjen deri të adin me mendu që ka o proteini. Proteini është thjesht me vend me angër 3 kg mesh, ti e hanë 500 gram mesh edhe pjesën tjetër e vazhdojnë me shejk. Po, kështu që ato shejk janë prej shijeve të ndryshme, çokolade, unë e përmeni me njerë çokoladën si që aty më dhemë. Po, që aty më dhemë të ëmbëlsirat mu më dhemë. Do të ajo të vjen edhe mirë, të vjen si një shujtë e amël, cilën na nuk e shujmë me mujtë tonë. Po që e zëvencën, sa ka nevoj njeri ju për mishë? Po, të me thonë, atë dietë ta përgadit, për shambu në këtë ras mu ma ka përgadit granite, në përmjet peshës të me trupore, sa më duhet mu me hangër, për në ndërko, për shemull, zgjatë 3 dit, qatë dhije që ma shkrun, mirë po, mas 3 dit e shef format e trupit, diçka s'pë përparu, nëse kam përparu shumë, ta ndronë dietën, ta rritë proteinin. Në gjithmonë duke nejtë. Gjithmonë është, do me thonë gjithmonë njësi me shku të mjeko. Do të thotë gjithmonë ka ndru diagnozë. Po, me ta ndru diagnozë. Oke. Për pos pjesës ushqimit, granit, e pjesa stërvitjeve dhe ushqimeve. Pjesa stërvitjeve dhe pjesa ushqimit janë dërlidhë bashkë, nuk bën njona pa tjetërën. Po ne gjatë përgatitjes kur fillojmë, dikun fillojmë 3-4 muaj më herët, edhe 5, kaltin e ka fillu 5, unë pak më vonë, e fillojmë me ngjesin, e fillojmë me kardio, pastaj fillojmë me ushqim, pas dite është treningu me pesha, ka mundësi me bo prap kardio, dy herë ditët kardio, një herë trening që i bjen, dikun një 3 orë ose 4 që kemi marrë me aktivitet, pastaj vjen pjesa e ushqimit që ti dush me konstrikt, gjithë kohë, jo një mujë, jo një ditë, po gjithë pregatitës. Nuk ka asë një ditë që sëtë këmë ongër diçka, këmë me prish dietën, dhe të me mojë dietën dhe irin për fundin në garës. Si, sa së më shef në një një shef. Jesë më bëgër kush, me tratu vetën. Me 4 orë ata njerës 4 orë për pritojnë me najtë në zyra, e ta është para me notin më ushtrim. 4 orë ushtrime. Sigurisht merë ma shumë ku, shkaku që do të specifikisht për garën mu përgadit. Po, normal. Pikresht, ta është prapë për mi informu ma mirë qytetarët. Kjo është diçka krejt tjetër prej aktivitetit që bëhet njëtë përdeqme, që ka i duhet të rupe. Normalisht, po flasim përgatitje për një garë. Për një garë. Më thonë, sepse njerës shpesher mundet mi trembë edhe kjo informat. Me mënu që fitnesi është qështot. Që fitnesi ku ka qështot. Mirë po fitnesi nuk është qështot. Fitnesi duhet më konë gjithë mund knatësi, normal mundim pakës, me shti zamrën me punu, se për që ata shkojmë, me thonë duhet me po anën pozitive, pëse zamra po re ma shumë. Mos mu frigu edhe me pas një stil tjetës shëndetshëm. Me majtë trupin lëvizje, pasi që kove të fundit na peshojmë qysh se cili e kemi veturën, se cili e mi tullu, në përzyre, në për telefona, dhe me thonë pak jeta është digitalizu. Garat edhe jeta e përdiqme nuk duhen mu në përzi. E në fitness duhet me artë. E jo me lonë si ty visarë. Let's go gym duhet me shku, i ka krejt, mundet me bo fitness, mundet me bo kango, cilën donë, do me thonë, cilë është barët, cilë mundet me përgadit për garë, do me thonë krejt i bujmë në let's go gym. Qka përdu me cikëtu, është që këtë pjesën e kangës, do me thonë, pa më varsisht që une kom ushtru për garë dhe i kom paska 4 orë trening në ditë për garë, do me thonë, pikrish dhe që për vetën, unë njajtën ko, do me thonë, kangon që atë shumë që e du,
komojt edhe kanë godej një. Nuk e leon asha se mujtë e përgaditjes. Absolut. Bravo. Absolut. Dhe me thonë, deri një para gorës, unë e komojt kanë godej, dhe me thonë, dej sa më ka hek edhe uj i pi trupit. Dhe me thonë, qatë here veç më kalë shu. Kështu që unë e i komojt ikun 6-7 orë trening në ditë. Për garën cilën po flasim, janë konkurimi është indoor aty dhe ndohet në kategoritë të cilat dhe ja ti përmendi për shikueset. Bëhet fjallë për kategorinë bodybuilding, fitness dhe sigurisht mandi ndohet edhe në gjini, kategoritë e femrave edhe të meshkujve. Ju të dy i rëmbyet vendet e para në kategoritë ndora. Graniti në cilën dhe Katrina në cilën? Unë e ka marrë pjesë në bodybuilding, deri në 100 kg. Dhe më thonë, jem shpallë kampion absolut i Kosovës, ku ke marrë pjesë veç garusht e Kosovës, e pas taj garusht e Shqipnisë edhe të Kosovës kampionat, veç kampionat absolut, kemi marrë pjesë me ne, dhe më thonë, kampionat absolut ka qenë barë këmëtarë, që jem shpallë në kampionat absolut barë këmëtarë, po tjerat kategoria, se cilë e ka poshtë kampionën e vetë. Qka mendon që të veqoj për i konkurentve tjerë, sepse ju aty e keni po njërë tjetër dhe tashme jeni profesionist? Po është juria, juria e bënë lirësimin e sportistit, është janë dimenzionet e muskujve, janë definimi i muskujve, proporcione, bukuria, gjitha. E dije para prakisht që do t'i rëmbesh titujt? E kom poshtë një parandjen që kom e fitu, nuk ka qenë konkurent tashme me madhe. Po më pytë për... Për dalim për i kategorisë granitit, ti ke marrë kupën për fitness. Unë ko marrë pjesën për fitness bikini. Do të është kategori më e vogël, është më femrore, si që ki poa. Nuk duhen me qenë muskuj shumë të mdhaj. Do të të runat pjesën e feminitetit. Kjo ka qenë, do me thonë, kategoria ime, në cilën edhe konfitu. Konfitu në kategorin time, plus në krejt kategori tjera, të ka qenë atë wellness. Se ishte konkurenca, kishte shumë edhe të Kosovës edhe të Shqipërisë që u bëtë bashkë? Të femrat kemi qenë dikun 10 femra, atë moshkujt ka pas normalisht ma shumë, gjithë mund kjo pjesa e femrave nuk është shumë pëlqyme prej femrave. Dhe të cecila e ka pak një paradgjykime. Se ndodhë kjo? Nuk e di, nështë ta që tashme ne pak kom i thy para gjykimet, sepse e kam po që nuk do kësh si moshko nëse ki pak muskoj, mund është mu do kë Barbie me muskoj. Po, pak muskoj. Verzion i ri Barbie 2022. Të shojmë fmit ashtu të lutë me një Barbie me muskoj. Po, se gjithë jam mësu me lutë me Barbie, e dinti shumë të hola anoreksike, kështu që ajo nuk është e shëndachme. Duhet me mësu fmit prej filimit që nuk është e shëndachme, më kom veç e doktë dhe e thotë më kom Barbie. Okej, më nëshme me të Barbie, pak më ishtu muskuj. Më ka kushtë të kejtë. Tash neve e dim që se cili hy në garë për të fitu. Veç ata që humbin, thonë me rëndësi pjesmarja në fond. Por që, pa diskutim, ka besoj në gjdo sferë edhe pak. Pak gjeluzi, pak inat, po gjithmon në suazat e shëndosha, inat shëndosha dhe gjeluzit shëndosh me pas nuk është keqa. Kështë e gjeluzia sportive. Kishte nga pak aty përderisa... Ka gjeluzi, ka inat, është gjeluzi sportive. A ka dikush që stavurën, fitorën? Ka dhe që stavurën, po. Kështë e gjeluzia pësionës mëj me bo, a i mundet me bo, herën tjetër ko me bo. Kështë që është gjeluzi pozitive, me ndaj. Por edhe ju nuk e keni problem nëse dikush për shembol që ka aspirata në të ardhmen me marrë pjesë një garë që ju ta ushtroni? Normal, jeftoj gjithë sportistat me garu. Përveç sportistave, unë përmendoj që nështëta duhet mi inkuraju tash sportistet, se gjithë me sportista, me i, gjithë po përfundoj me i. Po shkojmë pak me a. Në këtë fush, ndoshta janë pak më mirë me shkujt, po për sport e tjera, femrat. Edhe në këtë fush, tash na nuk mujmë, këtu nuk mund është me bukë rasim moshku femën në këtë fush, sepse janë dy kategori shumë dryshe që nuk nuk me marë pjesën në kategorinë e moshkujve, asë moshkujtë në tonën. Kështu që unë e përmënej që edhe në këtë fush, mundëm i me bo shumë ma shumë. Mësëm këshirë ashtë të disa. Jo, unë e kështu me du që a këni angrë ma se këni fitu, dhe që këtë shumë kështu. Në karo shumë. A që karo shumë, ha? Jo. A se këni pas problem, së këni moj diçka me veti, me thonë, alë, që të shokolat, për e moj, si të i kry. Ka pas, ka këni, në të keksa. Në keksa. Në karo
S'keni guxu me e prish fort, a? Okay. A sa deta? Vet qa ja, dete kemi prish. Qa det po. Sa detja ka vesh, kishe stu pak. Kishin hungr flimi. Jo, qa det, unë e kom prish me. Kom hungr pice, kom hungr ambëlsin. Qfa ndjenja ishte? A edin ndjenja ma e mirë ambut. Se për shemull ju që hani për shdo det, a din e hupni edhe shien. Shushna në gjatë, në kërë, unë e sa të pizë. Po, dhe të të është shumë djenja e mirë se ti e përjeton edhe shqisat e gjuhës veç e një shie krej tjetër. Dhe të të aktivizohet diçka që nuk mund është me... Që e kelon pauzë në pushim. Pikrisht, e një shie në ma shumë, e nuhat ma shumë, e përjeton ma shumë. Okay. Ndërsa tash pas 2 javësh, çfarë gare do i... Jo, 1 javë. Pas 1 javë. Shtunën është Maqedoni një garë që e organizon Federata Botnore IFBB-ja, që është garë evropiane, edhe aty e synoj me marrë pjesë. Okay. Ashtë edhe me fitu. Si dihe, si pse ju, nëse vazhdoni me që të regjem... Sport e me garu për me fitu. Ta diskutim. Nështë edhe duhet me hup ka njerë për më bu matë mirë. Edhe ajo, edhe ajo ndihmon. Nuk i bjetë. Ska sportis që s'ka hup edhe që s'ka fitu. Bila ajo ndihmon shumë shpesh edhe motivon më shumë. E vërtit është edhe pse unë e kom pakës kukën ma ndryshe. Nuk e mjafton pjesëmarja. Mirë po duna pak në këtë aspekt me ushtru si qikën ta me kalzu që ka dole se najherë duesh edhe veç pjesë me marë. Besoj që ja del me menagju, me qenë se ka arrit me menagju me vetëm për gjithë këta mua, ja del. Mirë. E pas kanë dole se thasht të hojmë na iftarë me naj hamburgera. S'ka problem. Ja, pas shtunës, pas shtunës. Ta shdu minutat e fundet flasim pak ndarës për aktivitetet e gjithë se cilit dhe jashta përgaditjes për garë. Unë e thashe edhe në fillim, shumica prej njerëzve që në ndjekin edhe kanë stil të jetës, kujdesin ndaj trupit, s'po them vetëm krijimin e muskujve, sepse të shkosh në fitness, të bën mirë sporit në mendje, një shlirim të mendjes, disi prej këtë stresit që në akumulohet gjatë ditës se cili në për profesionet e veta. Kështu që ju të dytë, se cili keni aktivitetet e juja, Kaltrina e the edhe më herët të pjesa e kangos, vazhdojnë të kesh grupet e ndara të grove, ndërsa besoj edhe graniti miret... Unë jam trajneri fitnessit. Me fitness. Punojmë bashkë me një fitness, po unë jam trajneri fitnessit, pa marrë pjesën e garave me bodybuilding, jam trajneri fitnessit, punoj edhe si trajner, edhe si garus. Sa vitet janë bu komplet të ushtrimit të trajnerit fitnessit? Jo, që mërëna me këtë sport, dikun mërëna që 15 vjetë, si trajner përnoj për 2018-ës. Për 2018-ës. Qyshe vlerësëm prej, sepse kur këthejesh mrapa e shepak, ose unë dështa unë prej syve të mi, e shëni viteve të fundit një vedisim shumë më të matë të dy gjinive. Se që me vetë qënë është të vedisu ma shumë sporti, e fitnessit, edhe i bodybuildingut, po veçanërështë i fitnessit, shumë tri edhe shumë treja po mjerën me fitness, edhe po kanë ambicje, dhe më thonë... E kanë po që s'ko sentrume, po kësitë. E kanë po që s'ko kërgjopi rrugës, ma mire me fitness, ka shumë t'interesum që dojnë me marrë, veç me sport, jo me garë. Edhe kango është mes atraktive, është e përqyme edhe ma shumë prejzinis femrorën duke. është shumë e vërtit, sepse qëllimet i kanë, do të thëtë me qenë ma të tonifikume, jo shumë e muskuj. Mjajtë në ko me kango është aktiviteti që është i kanëshëm se nuk mërzitësh. Dhe të është gjithmonë me koreografi, gjithmonë e kanë trajnerin për para. Kardio është shumë e fort, dhe me thonë që e pjesa ku gjithmonë femnat vijen për me hup pesh, edhe pse unë e thëmë hajdeni për me fitu diçka, e mandi e hupin peshën ka dalë ka dole. Ajo i knaqë, dhe me thonë kangoja... Muzikën, s'fanë, si me dojnë në klab. është si me dojnë në klab, pikrish, dhe me thonë për qëtë arsye edhe unë e kangon e pëlqej. Se e ka një të mirë që gjithë mund të manë fit, gjithë mund të manë gëzushme, rritët shumë serotonina, se panvarsisht grupi e bërë në atmosferën, socializon, përveç ushtrimeve, kryon mundësi për mu shoqëru. Kjo është pjesa ma e bukur e kangos. Cilën po e vazhdojmë edhe me gara, edhe pa gara, edhe... Kjo është ma e bukur, mos me ndolla se si aktivitetet të nështë. Me kismet, sa ti ratoj do të cendë, me ndi besoj që do të rikthejhem në kango.
Po, ne po flasim edhe për benefitet edhe edim. Në teori edim që është shumë mirë të ushtrash. Por, nga njëherë, kur vije puna të praktika, dëgjojmë raste ose përmes shoqërisë ose shohim në përjetet sociale edhe gabimet të cilat bëhen gjatë ushtrimeve apo ndoshta mund të ketë edhe një procedurë sepse ka ngosht shpërndon, një mend ka ardhë në let's go gym supari, ma ndaj e shohim çdo kund, besa disa i marrin edhe në shpe. Dhe më thënë, janë besoj edhe ju jeni njerës kompetent, profesionist që munden e me i tregu disa prej gabimeve elementare që i shihni që i bëjnë dhe që nuk duhet asesi me i bo. Përshka këtë sigurisht dëmtimeve që munden e me i pas edhe pasoja që ma mërmandja mbesin gjatë në trupin tonë. Pra ndaj preferohet zhëtë mund të merët mendimin i profesionisti si më rrasën. Dhe të saj përket kangës, ne i trajnojmë, dhe më thënë gjithë mund është trajneri për pora, unë këtë rast jam une. Ju japi, do më thonë, faktor të kyç që ju duhen për me ushtru, informatat më ndaj qysh mi vesh, qysh mi desh, qysh me najt pozicionet, do më thonë, mundet me pas lëndime në se cilën lëvizje, dhe tu ec, mundesh me pas lëndime, mirë po, tu i informu, ata e mësojnë. Tjetra është që për shembull pjesën ku ne e shesim këpucët, do më thonë, ku e merti një fitness e ki në shpe, faktikisht, atëherë ju japim ka video, cilat i edukojnë si me ushtru në shtëpi, ose si me ushtru në ambiente, dhe me thonë, jashtë natyres. Dhe me thonë, i kanë dy mundësit. Ok, ndërsa për granitin të pjesa fitnessit, që besoj është po gjema ndërlikun. Shumë ma ndërlikun, si do mas fillestart i bojnë të gabime, kanë lëndime, dhe me thonë, ata fillestart që ushtrujnë vetë, pa një trajner, pa njëri profesionist, i bujnë lëndimet, i bujnë gabimet, shumicën e ekzekutimit, ushtrimit, me pesha trona, se me ndojnë që qashtu duhet, me ushtru me pesha trona për me u bu do muskuj. E ata të cilët ushtrujnë me një trajner fitnessi, po trajner fitnessi vetë që ka muskuj, ndoshta asaj për veti nuk e din qysh me ushtru? Po s'po di, tash me trajner, kur je me trajner, për shembull, po flas për veten. Do të i njeh shumicën e ndërmjetëve. Unë ja ekzekutoj ushtrimin, ja tregoj ushtrimin. Ka shumë trajnerat fitnessit, po nuk e di, ma janë të gjithë kualitativ, a janë të gjithë që ja besojnë trupin. Me ne trajner me ushtruaj, besoj që edhe i besan ati trajneret, po trajneri ka për obligime, ka për detyrë, mi ja tregu ushtrimet, mi ja tregu lëndimet, mi ja tregu mënyrën e ekzekutimit ushtrimeve, peshen që cëllën a i mundet me quë, jo, qëfar të dojë peshe, nuk është shpesh të aronë për gjithë. Janë femrat apo me shkojtë më të disiplinum në fitness? Shkojtë si në gjajshme, femrat janë pak ma disiplinume, dojnë me arrit një rezultat pak ma shpejt, nërsa ma shkojtë dhe kanë ma mënyrë graduale, dikush donë veç me mboj qëndetëshëm, dikush donë me bo një tropë matë mirë, po që se cëllë e ka të destinacionin e vetë. Lëndimet më të shpeshta që ndodhin, që të bjen me i pa... Lëndimet të shpeshta e të ekzekutimi ushtrimet, ekzekutimi keq, edhe aty e në lëndimet. Po sigurisht, në erës mund në mu e vitu edhe këto lëndimet. Ka, se aty trupi është i përbon për shumë muskujve, për shumë fijeve muskullore, që mundet me ka një nëzhej mirë muskujt, edhe mundet një levizë matë vogël, mundet me i livrit një fije muskullit që me pas një lëndim të vogël, po ato jënë të vitushme. Dërsa ato lëndime matrona jënë shtylla kurizore e këto që bëhet me pesha matrona. Që nuk guxojnë me ndollë. Se ato guxojnë me ndollë. Se përkuptoj shumë mirë visari ku përdojnë me ndollë, ka lëndime cilat kër ushtron, kër vendos me ushtru u fitness, diqka ka me ndollë, ka me dhimt një detë që të pak ma shumë. Ato jënë diqka që ka milion. Mirë po, kër flasim për lëndimet e mdhaja, do të të ku bohën gabimet e mdhaja, është kurizi, janë gjujt, janë njëjet, komplet, do me thonë ato nuk janë... Janë të pafalshme, nëse është dikurë nuk duhet me ndodhë, në fakt. Do me thonë, për këtë arsye duhet më kumë profesionisti, nëse me profesionist të ndodhë kyllo i lëndimeve, atër është bërë një gabim në gjatë procesit. Thuj që nuk është profesionist, automatikisht hekja titullin. Po, hekja titullin. Sëllë të ne pomenaj që tash nuk di sa ka që shka, veç përshë që ka shumë, pa kontrol janë. Nuk di qa me thonë për këtë pjesë, sepse është në temë do shta që... është ndishme, adin se cili donë me punu, mirë po pa një kontrol prej dikujt që din pak ma nalt, kishte me qenë mirë, adin me kontrolu me pa qysh po. Dhe të kjo duhet me ardhë
prej kontrolave ndoshta shtetërore. Në komisioni. Në komision, ku mundet me të pa a je për qatë punë, apo nuk je për qatë punë. Definitivisht. Tash nuk mujon e me një herë sot, edhe pse une e kom provu gjithë shka në trup temi, nesër më buat trajnere, veç me thonë adin, po buna trajnere, kështu më karon men. Se ku ka kalaj. Se ku ka kalaj, vetë e kom provu, po që una nesër po buna trajnere. Pisha do është ime një tube, dhe qatë të prejvej. Në me thonë, duhet me kalu një procedur, duhesh me mësu në shta senet bazike, unë e pedi pjesën ta me të pështirë që e kom kalu, mirë po që ka me bu për persona po, për shambull që nuk kanë arë. Po, për edhe trupi dalën, metabolizmi, gjithas. Për marim shambull, Deruna Fitness nuk i pëlqen, ka vendos me ardhë hera parë, mas ku me ditë sa vjetë, që ka me bu me trupin e Bleronës, se Kaltrina po mundet me duru, mirë po Blerona unë e kom e lëndu. Në me thonë, është logike thjeshtë, për njerës cilë të shkojnë në fitness dhe kanë vendosë me marë një trajner, është mirë me këqyrë trajneri qëfar background ka, do me thonë me hullumtu, jo veç me thonë a edin qka, një trajner ku ka, po shkaj. Po e gjitha një trajner që të rrinë, a edin. Është një me hullumtu edhe se... Me hullumtu duhet, për mendimin tam, po, duhesh me hullumtu, une për veti, une i kisha hullumtu, kam për marë, ja kisha këqyrë background, a është sportist për një me, me ditë sakt me kënë kime pas baj. A e ka një sport veçan që e ka bo prej filimit, a e ka kryna i fakultet, a ka ledzu diqka, a është trajnu dikun, mrena i ashtë vendit, në me thonë kjo është shumë rëndësi. Për pas që jeni profesionist edhe që tashme në keni dëshmu këto edhe në punën e ju që e bëni tashe sa vite, por edhe në pjesë marjen me gara, ju, aktivitetin e ju je falëm, Ireni Granici trener fitnessi, Kaltrina është trenire e Kangos, ndërsa si për pas që e bëni me dashuri edhe gjithshka, e ka edhe fitimin e vetë, janë fitim për urse si profesion e gjdo vite më te, për janë rritje, thamë, interesimin njërëve. Po. Sa jeni të knoqën me këtë pjesë, me këtë anën e për fitimit materiale, sepse gjithë jetën, gjithë një 24 orë, ja dedikoni kësaj punë dhe normalisht ju duhet jetoni prej asaj. Sa i përket, do me thonë Kangos, Kango, do me thonë, është influencu shumë të njerëzit, me thonë në këtë rast të gratë dhe të vajzat. Oshë shumë fitim prurse, është përmëndoj të bënë me jetu edhe me punu, po të e dashtë, të e bu një punë që e danë. Dë thotë kjo është ma me rëndësi se kretë pjesë tjera. Dë thotë ty të ofrohet një knatësi, po edhe punë. Normalisht, po të e marë parasysh që interesi është i madhë dhe është mjaft efektiv. Sigurisht që është tonë dhe kjo pjesa materiale është e... Dhe që është shumë faktor që ty të bëjnë më një mirë, se ti është gëzimin të njerës, ju është që energjin ju kënë ndryshu, në anën tjetër ti për veti jetë u knoqë, ata janë të u knoqë, edhe njajtë në ku është punë. Dhe të krejtë janë të përmbledhë në anën një. Të fitnesi granë? Edhe fitnesi është i njajtë, është fitim prurës. Mësë me pasu në punën e fitnessit, nuk kësha mujtë asë me garu. Absolutisht. Pregaditet e një garës kushtojnë gëgja shumë. Po me punën që e bëjë me fitness, ja rri me përmbrjedhë edhe pjesën e familjes, edhe pjesën e pregaditjeve, edhe do njerë për medalj, që mjafta. A hynë fitnessi në kategorinë atyre aktiviteteve më me loks nëse i quim, sepse për shambu nëse dojmë e marrë një trajner edhe duke i dit një standart të jetës tonë në Kosovë me një rrugë mesatare që shë kemi, i bje sa e blinë harqin për mui, qa që me adhonë edhe trajnerit? Po, fitnessi është si një lej luksi, po është edhe... A do duhet ishte? Me qenë se vazhdimisht po e promovojmë që bërë një për mendjen për... Po këtu i bjen me konë loks e nuk duhet me konë loks, duhet me konë obligus. Oke. A kemi haru me përmendi shka saj përket gorës, saj përket rëndësisë edhe ndështë ta një mesaj për fund nëse keni me ju donë gjithë atyre që edhe veç tashmë janë dhe kanë stil tjetës dhe Kangon edhe fitnessin, por edhe ata tipat si unë që ende nuk e gjejnë fort. So shpejt mundën ata me burutin pjesë të tjene. Edhe tipat si visari që e ndërprejnë për një ku. Ju kujtoj që tash edhe pak vira është. Fojet i ka post pandemija, tja lëngra. Une i kisha inkuraju sa ma shumë femrat në këtë rast, vajzat e reja, dhe të sa ma herët që fillon më marrë me sport, qa që ma letë kime pasë ma vonë.
sporti duhet me qenë pjesë e jetës, duhet me qenë stil i jetës, është një ajtësi që shkan, del, jeton, shkollohësh, edhe pjesën e aktivitetit trupit është mirë me pas. Dhe të trupit nuk e kemi të bom për sot, as për nesër, po edhe kër i bojmë 50-60 vjetë. Dhe të që atire ka me të doasht mas shumë ti. Kështu që ma mirë është me punu... Nësua më thënë i tani po, më dhe me thonë, ma mirë është me punu në ma herët, që kër i bojmë 50-60, nësë mu bo si do pleqe, plaka, që si cilën herë, po më dhejmë këtu, po më dhejmë aty, nuk ka lidhje sa jeton, mund është me jetu edhe 50 vjetë, po me jetu pa dhimta. Dhe të thëtë se këtë pjesë na nuk mujmë me caktu, kur kemi me dek, ose nëse bojmë fitness, ose kango, ti kemi jetu gjatë, mirë po është esenca, sa t'je me jetu me kualitet, me kuantitet, nuk t'vyn me jetu, do të ti mund është mi bo 100 vjetë, po kërqy s'ki jetu. Ky është mesajë i Kaltrinës. Shko, jeto, mirë, bon sot ushtrime për 60 vjetë që në kërë i bon mas 30-40 vjetë. Një e ti mesajë vlinë, edhe për moshkujt, e të mjerën me sport, e të mjerën me fitness, me shfar dalloj sporti, kërësura me mjerën me një sport, është shumë a mirë se veç me kon pasit të në kohë. Gjithë më ka interesu për vlerën e qëtë në kupave, a kone e barbere kështu? Bukra shumë. Këto e kam vlerën... Vlerë, po me ndoj në punem, se për vlerë nuk kam atë mirë, sësa vlerë morale, kër e ke kupën dhe e kampion absolut. Nuk jetë shumë shtrajta, po titulli mjaftën. Mjaftën titulli. Dishka solide, por që do me thonë shumë. A din këto janë si këto firmat e shtrajta, a din? Po, në të të e ka qmimin e nalt, po mund është... Prishët edhe ajo dikur. Ajo prishët dikur, e. Jo, duhet tjetra më artë. Faleminderit shumë që ishet. Njëve të fanbezit gjëtjetëve veç mi uru sukses edhe në gara në ashme që e kini pas njave. Edhe mi faleminderit që ishet pjesë e jona. A shimin fitness pitan ose me blerona i në... Nestra. Falë për vete, vizar. Pa më thërë, te po të njësim, po nejse. Shkoj me një story, e shtarë. Faleminderit edhe një herë, knaci. Faleminderit shumë, knaci, a ishte e jona. Sigurisht që i patim në studio. Falem për shumë qka.